E falenderojmë Allahun xhaleshahu, krijuesin e gjithësisë. Përshëndetje, selamat e selam të më të dashurit Allahut dhe të dashurit tonë Muhamedit alayhis salam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën, traditën, sunetin e tij deri në ditën e fundit. Të nderuam xhamat, po vazhdojmë me ato që jemi të folë, që disa hutbe që muslimani besimtari duhet me kanë shembull për tjerë. Muslimani duhet me kanë i afërt me tjerë. Muslimani duhet me kanë që tjerë me pas lakmi. E që muslimani nuk bën me ranë disa lëshime që cilat po bin çdo ditë. Edhe ne si musliman tu e pas parasysh që muslimani nga njëherë duhet, themi që duhet me kanë i izoluar prej tjerëve. Muslimani e ka grupin e vet, muslimani ka njerëzit e vet me cilët bashkëjeton, me cilët ka muhabet, me cilët e kalon jetën, ndërsa me tjerë duhet me kanë i distancuar. Jo, muslimani është i afërt me secilin. Muslimani duhet me kanë asi që gjithmonë dy i kënaq, një i dhënon. Çdo herë në raportin tonë me njerëz, sa i përket veprave tona, gjithmonë duhet këto me pas mendje që une duhet mi kënaq dy me i dhënu njërin, pa tjetër. Kush janë ata që duhet mi kënaq? E kush është ai që duhet mu i dhënu? Mu kënaq duhet gjithmonë mas pari Allahu xhaleshanuhu me punën tonë, pastaj duhet mu kënaq ata që jetojnë me ta, njerëzit. Ndërsa mu i dhënu, ku duhet me i dhënu? Do të me i dhënu shejtanin. Ato që gjithmonë këqyrë me nashti që njerëzit me i dhënu Zotin, ndërsa me kënaq ata, dhe kur nuk është i kënaq. Ai s'kënaqet kur me të këqija. Për që ata, Fudejl ibn Iyadit i kanë thonë njëherë, filani ka fol keq për ty. Aja ka bo Fudejli që ja bojmë na me njëherë, me njës tani duplo me ja këthy atina. Me e këthy dy fishin, ose mos me dit munal të fol keq për ta. Ja, ka thonë Fudejl ibn Iyad, thëtë vallahi, pa e dëshpru ato që e ka shti me fol ashtu selu. Pa e dëshpru, pa e dhnu ato që e ka shti me fol ashtu selu. Ka pas për qëllim shejtanin, iblisin, ku me i dhnu, ku me dëshpru. Edhe që ndur të to Allah, nëse është e sakt që ka thona i për mu, falim mu, nëse është që është që ka thonë. Por nëse është që nuk ja ka qëllu, ka shpif, thëtë fale ato, mos me hup as njëri prej neve, po me hup shejtani, mu i dhnu shejtani. Ibrahim ibn Adham, njëri prej njerëzve të devotshëm, njëherë është kanë të kalu me një shkretir ofër vend banimit, edhe e takon një ushtar. I thëtë kjo ushtari, Ibrahim ibn Adham, i thëtë, a je rob, a je kishë për qëllim, a je sklav. Po a i thëtë, a je rob, tha rob jam. Tha ku janë gjallët, pi bën me gisht kavorët. Tha atje janë. Tha unë po të ves ku janë gjallët, njerëzit që jetu, njerëzit në dy njerë. Tha edhe ata të gjallë janë. Edhe ata tha janë gjallë. Bilem realisht, ata janë ma gjallë se sa na kemë me vdek, ata s'kan me vdek mo. Ata kanë kalu njetën që s'ka vdeki mo. Ai ushtari u bën nervoz dhe i mshej me atë shtogën e vet, i mshej në kry Ibrahim ibn Adham, pa në gjuft kush është. Kur u kthyn në qytet atje, pi u kallzon ky ushtari disa njerëzve ato, tha filani çështë të ma buni. Tha din, tha kujt i kem shuti, a din kush është ai njeri? Ibrahim ibn Adham aja kish një zonin, po se kanë gjuft. Kur e mur vesh kush është ai njeri, zdrypi pejkalit vet e shkoi ja puth ke dut, ja puth ke kom, ti kërkoj ke falë boma halal. Uni shumë keq. Uni shumë keq. Pi thonë njerëzit Ibrahim ibn Adham, çka ndodhi? Tha unë veti ai rob. Tha po së veti rob i shkafit, tha unë rob i Allahut jam. Unë veti ku janë gjallë, i kallzova për gjallë cilët janë të jetu në Varreza. Tha u bo nervoz dhe më mshej. Tha mirë po, une e luta Allahun xhaleshanuhu që me qu ato në xhenet. Kur më shoj ai mu, e luta Allahun xhaleshanuhu që ato me qu në xhenet.
Dikush me të mshu ti mu lut për të me qenë në xhennet. Dikush me të shajt ti mu lut me qenë në xhennet. Me të bëu keq ti mu lut mirë për të. Tha çysh ka mundsi? Pi thon Ibrahim ibn Adham, çysh ka mundsi tha ti me bëu këtë sen? Tha ka mundsi tha se kur më shoj ai mu, kur më bëni ai mu keq, unë e dita që ai mu më ka bëu mirë realisht. Për shkak se unë ku më shpërblyt te Zoti. Unë ku më bëu sobër, unë ku më shpërblyt te Zoti. Ndërsa nuk po ata qef që ai mu me më bëu mirë, e unë mi bëu atij keq. Ai mu më ka bëu mirë. Unë s'po ata qef më ia kthy atij me të keq, e dishta më ia kthy edhe unë me të mirë atina. Mas unë po merrsha sevap te Zoti që dëshon që buna sobër, usilla mirë me të, le të merr dhe ai sevap. E luta te Allahu xheleshon, i luta Allahu që më çon në xhennet. Muslimani gjithmonë besimtari e kënaq Allahun, po edhe i kënaq njerëzit. Edhe i bën njerëzit që më u afru. Ky u afru Ibrahim ibn Adhemit të më u bë pishman me ato që e buni. Edhe është në gjendje çdo sen me bë, edhe vish me fitu kënaqësinë e tina. Por çata duhet me pas kujdes. Kur është fjala në raport edhe me jo musliman, subhanallahu. Ebi Sinan e ka vetë një Said ibn Gjubejrin e ka vetë ka thonë, e kam një shok, një kojshi, e kam, është zjarë putist. Nuk e adhuron Allahun, po e adhuron zjarëmin. Mirë po kur po më shenë u dhe po më përshëndet. Qërë, kujtën e ty të beskalum e Budardaja, kur ka thonë, ka njerëz që ju keshin ftyrë, silu mirë me ta, po zemra tuna i mallkojnë ata. Mirë po kur është çështja e bashkëjetesës, kur është çështja për më usill mirë, për më ulon kënaqësi njerëzve, raport me sjelljen ti që e bën, muslimani duhet me qenë shumë i kujdesshëm. E ky pëthet po e kam këshin, është zjarr putist, po më përshëndet çka më bë. Pëthet Said ibn Jubair, thot e kum vet Ibn Abbas. Për të njëjtën kënd me sjellje, e ngjashme me këto. E kum vet Ibn Abbasin çysh mos sill, me ata njerëz që janë sikur se na, si janë besimit ton, thot më ka thonë Ibn Abbasi, vallahi edhe faraoni, nëse kish me më thonë fjalë të mirë, faraonit kisha më ia kthy me të mirë. Nëse edhe faraoni kish me më thonë fjalë të mirë, thot kisha më ia kthy me të mirë. E lemo dikush tjetër. E lemo që mundet shpesh herë me konë musliman, po për shkak që s'mendon sikur na, për shkak që si ka sjellës sikur na, për shkak disa lëshimeve, disa gabimeve, na jemi në gjendje me gjujt, me një haranash, me elon ato. Muslimani duhet me i bo që me pas lakmi, me qa sjellën që unë e bëjmë, me qa moralin që unë e kam, duhet shpesh herë me vetë vetën, a thumëre, me kam pejgamber sa në gjallë, a shknosh me sjellën të, me fjalët e mia, me venin ku rri, me jetën që jetoj, a ish kënaç pejgamberi a.s. A ish ul pejgamberi sa me ty, për me ditë ku je. Shumë kollaj është me analizu. Për që ta, rasti kur Ebu Bekri, njëni e shojke Ebu Bekri në shokën e pejgamberit, a i sa me i fthëke fjallë të rana, pa në alë, pejgamberi a i sa më busqeshke. A i fjallë të rana Ebu Bekri nuk ja theke me të keqë. Pejgamberi sa më busqeshke. Mirë po kur dikur, edhe Ebu Bekri njeri, edhe Ebu Bekri pe mishit e pe gjakut, edhe fillon me akthy Ebu Bekri. Atëherë automatikisht pejgamberi sa më quhet të largohet pe atu. Thot ja Rasulullah, kur më shoj ka i mu, kur më theke fjallë dyta, thot ti keshe. Kur unë e nisa me akthy ti u qove, tha o Ebu Bekri. Tha sa të shoj ka e ty, sa të folke fjallë të qia, ti heshe, thot një melaqe, ja kthejke ati, thejke ti i til, jo kë, melaqe atë mbrojke. Në momentin që ti nisë me ja kthy, në momentin që na nisë me e knaq shejtanin, s'ka vena të pejgamberi a.s. Tha atëherë, kur ti arë nisë me ja kthy, ati në arë shejtani, thot kur rën shejtanin, në s'kan ven. Unë e largona. Që ta na duhet me këshu sjellët tona, thu, kish me kanë pejgamberi sa me knaqë me ato që kemë të bona, me sjellën moralin ton, raport me njerëzit që sjellun. Abdullah ibn Mesudi, shok i pejgamberit a.s. i sahabëve të dallum, njënin prej tabiinëve, Rabia ibn Haytham, i drejtohet një herë kështu i thot Abdullah ibn Mesudi, thot wallahi,
Wallahi, si kur të kish pa pejgamber son, që se kam ri pejgamberin. Po pi thot Abdullah ibn Mesudi, tu e ditë që pejgamberi son çfarë lloj njerëzve i ka dish, çfarë sjellje i ka dish, me çfarë njerëz ka pas shef me nejt pejgamberi son. Pi thot ky shok i pejgamberit thot wallahi me pas kon gjallë me të pa pejgamberi son, kish me disht. Edhe kish me të bu vend me xhlis, kish me ta lënë një vend veçantë me xhlis nej aty. Thot edhe sa herë që të shot ty, sa herë që të shot ty pe sjelljes tonë, pe fytyrës, pe nurit që e ki. Thot i kujtoj njerëzit e devoq. Po neve kur na shohin njerëzit, në çka i kujtojnë? A i bojnë njerëzit me kesh me neve? A i bojnë njerëzit me kujtu Allahun xhaleshanu? A i bojnë njerëzit me menu punë të këqija Allahin na rujt? Për që ta gjithmonë muslimani duhet me pas parasysh që duhet me kanë shembull, mi përfitu zemrat e njerëzve, me kanë me atë sjelljen e tina që tjerët ja kanë lakmi. Për që ta e gjojnë pejgamberin alayhis salam që njëri për shërtorëve tina, Enesi radiallahu anhu, thot i kum shërby pejgamberit alayhis salam 10 vjet. I kum shërby. Me një fjalë më kom punëtor të 10 vjet. Kur një jetën tem për 10 vjet nuk e di që më ka thonë bëni qita me zat nalt, ose pse se bëni qita, ose pse shkuve aty, ose kur një 10 vjet nuk di diçka me fjalë, edhe qoftë edhe më e lehta që ka mujt me kon pak eran për pejgamberit alayhis salam. Ja, pejgamberi son ka bo sjellje që për që ata i ka lidh njerëzit shumë me to, për që ata i kanë njerëzit çdo sen, babën, e nanën, e vlatë, e pasuninë, e shpirtin e vet, çdo sen që ai kanë pas në posedim kësaj dynjeje me e dhonë për pejgamberin alayhis salam. Edhe me njerëzit që njerëzit s'kan pas shef me pas kontakt hiç me ta. Ka pas sjellje të veçantë pejgamberi sa, për që ata jenë të rrugë vëllezër me marr model, me marr shembull, e jo të tjerë. Kone pejgamberi sa ka jetu një njeri beduin, malsor, ama pak i vrash për sjelljeve. Për pak se ani ka shku tensioni, me nea. Për që ata njerëzit s'kan pas shef fort me pas kontakt me to, me pas bashkëpunim, me ju afru edhe. E kanë anashkalu gjithmonë. Ky malsor, sa herë ka ardhë, ka zbrit në qytet Medine, pa shku te pejgamberi son mi qu prej aty në prodhimeve qumshtit që ka pas, mi qu diçka, jo në djath, jo në tomël, diçka pejgamberi son se kalon asnjëherë. Mirë po gjithmonë edhe pejgamberi alayhis salam ja ka kthy me hedije, me dhuratë. I ka dhon hurme ose diçka gjithmonë i ka dhon. Një ditë vjen e lyp pejgamberin alayhis salam, vjen e lyp pejgamberi son në shtëpi ky malsori, nuk e gjoj. Edhe vdel në treg atje me shit mallin e vet sikur se zakonisht. Kur kthehet pejgamberi sa më shtëpi, theta, "A kon kush?" Po Allah thet, "U kon Zahire ka pasur në nai." Thet, "U kon të ka lyp." Shqyqër që s'kët në zatet, alhamdulillah s'pas në qëllu në shpi. Së kanë i tilë pejgamberi sa. Me në herë që ka bu, merë herë u shtriku me lyp ku është, me e taku. Edhe kur shkon pejgamberi sa e lyp, e din venin ku shkon treg. Kur shkon treg aty, e shë ai të e shit mallin e vet para vetës, pejgamberi sa mi shkon pe mrapa. Analizon e mirë këtë shembull, sidomos ata që këshyrin që ai muslimani s'bën me bu, as me lujt me kërkon, as me kesh me kërkon, as musil, po duhet ai me kost, shumë i shtongur me thonë, ja. Pejgamberi son pi shkon pe mrapa. Edhe pi afrohet pejgamberi son pe mrapa pe ka. Pe ka pejgamberi son, edhe ai njeri që me njëherë i ka shku tensionin, qartët, lëshon, bërtet, lëshon, pejgamberi son më hiq se lëshikin. E moj ka ashtu. Ajo edhe ma shumë u qatë. Nuk e di ki kush e ka kap. Po pejgamberi son tash po thët diçka tjetër. Po thët pejgamberi son kush e blen këtë rëb? Kush po dën me blen? Kjo edhe mazi qartë. Leqim ka kap tash po këqyre me mshit mu, me mashit edhe mallin tem. Edhe mazi të ranuhet. Kur e shef pejgamberi son masi që bëhet shumë nervoz, e lëshon pejgamberi son. Kur kthehet më, kur e shef, me trupin e këna është kap. Para më nëtë, pejgamberi sa me orë me të kopë që është, çfarë ndjenjë është? Qetësohet me njëri bjente si. Zemra, e rejë. Çfarë sile? Për thëtë oj dërgumi Allahit. Ti po dëmë më shqit, po thëtë musë më blenë kërkush, musë më dënë kërkush.
Me mu s'ka qef me pas kontakt kërkush. Thëtun jam I lirë, së mblen kërkush. O ma arsalnake illa rahmatan lil alamin. S'kemi dërgu ty përveç rahmet mëshirë për botrat. Thët pejgamberi sa walakinnaka inda Allahi ghali. Thët ti te Allahu je I shtrejt. Në sytë njerëzit këfsh I lirë, te Allahu je I shtrejt. E inshallah Allahu Gjellëshanu na I bën nasiba na muslimant, me kam për atyre që gjithmonë e këshirëm që me knaq Allahu Gjellëshanu, me I knaq njerëzit, me na u afru njerëzit, me pas qef njerëzit me nejt me neve, e me I dhnu shejtanin, e jo Allah na rujt me botë kundërtën, me knaq shejtanin, me I dhnu insanin, e me I dhnu Allahu Gjellëshanu. Inshallah Allahu Gjellëshanu na bën pe pasuzve të sinqet, e marim shembull çish duhet pejgamberi sa veprimet në jetën tonë, sjelljen tonë, e inshallah Allah na bën pe banorëve të xhennetit, e na ruan nga zjarri I xhenemit. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu